Drejtori i ndërmarrjes publike rrugët shtetërore Ejup Rustemi për televizionin Koha tha se autostradat e Tov Gostivar nuk i përmbush standardet evropiane. Ai theksoi se këtë vit pritet të nisin punimet për zgjerimin e së njëjtës. Rustemi është shprehur se rikonstruimi i kësaj autostrade do të bëhet nga ana e konsorciumit të njohur Bechtel-Lenca, kurse punët mund të fillojnë në fund të muajit qershor. Pjesa autostradës Tetov Gostivar është pjesa autostradës e cilës është para parë që të kemi zgjerimin dhe modernizimin autostradës Tetov Gostivar, e cila është pjesë me ndërmarrjen e fuqishme Bechtel-Lenca. Ne jemi në fazën kur duhet të zgjedhim konsulentin dhe mbikëqyrjen në ndërmarrjen publike rrugës shtetërore dhe shpresojmë se deri në fund të majit do të kemi edhe konsulencën dhe mbikëqyrjen për ndërtimin autostradave të koridorit të T dhe koridorit 10D. Pas zgjedhjes së konsulencës do të fillojmë bisedimet me Bechtel-in dhe Enkën dhe besojmë se deri në qershor do të kemi marrëveshjen, deri ka fundi qershorit do të kemi marrëveshjen me kompaninë amerikane dhe do të fillojmë pastaj ndërtimin. Dhe si pjesë e parë ndërtimit do të jetë pikërisht zgjerimi dhe modernizimi i autostradës Tetov Gostivar, e cila do të përfshihet edhe me një rrugë anësore ndihmëse që do të lidhet Tetova dhe Gostivari. Në ndërkohë lidhur me ankesat e shpeshta të banorëve të fshatit Sedlarc, të cilët prej 3 kilometra rrugë duhet të paguajnë pagesën rrugore për të mbritur në fshatin e tyre ose në Sjelltas për të ardhur në qytet. Drejtori Rustemi thotë se do ndërtohet një rrugë dytësore që do të zgjidhë këtë problem të tyre. Dhe në këtë momir do t'i zgjidhim të gjitha ato ankesat e banorve të qoftë të Sedlarcës dhe të gjitha fshatrave të tjerë të cilët ankohen se bëjnë pagesa rrugore për një shfrytëzim shumë të shkurt të autostradës. Unë shpresojmë se shumë shpejt do të kemi realizimin e kësaj autostrade nga kompania më e mirë botërore dhe njëkohësisht do të kemi edhe rrugën anësore e cila do të ketë mundësi që ta shfrytëzojnë të gjitha qytetarët e Tetovës. Vite me radhë banorët të këtij fshati kanë protestuar që të lirohen nga pagesa rrugore, por kërkesat e tyre nuk janë pranuar.